Fshati i Panarit prej ditës së hënë është pa energji elektrike. Për shkak të dëborës së dendur, disa nga pemët janë rrëzuar duke këputur telat e energjisë, po ashtu duke rrëzuar edhe shtyllat. Banorët thonë se punojësit e OSHE janë duke punuar, por është e vështirë ndryrja për shkak të terrenit dhe dendësisë së dëborës. Panariti vjen të mbetet i izoluar prej 5 ditësh dhe pa energji elektrike. Altim Prifti, administratori njësisë Vithkuq, bën të ditur se probleme me furnizimin me energji elektrike ka dhe në fshatrat Vithkuq, Gjanç, Leshnjë dhe Shtyll të bashkisë së Korçës, kur pasere ka ndërprerje të energjisë elektrike. Prifti thot se dy fadroma kanë punuar për të hapur aksin rrugor nga maja mashkullorës, ku trashësia ka shkuar deri në 1 metër. Ndërkohë që është rikthyer energjia elektrike në një pjesë të fshatrave të njësisë Dardas në Pogradec dhe ato në njësinë e Mollasit në Kolonjë, por edhe aty ka ndërprerje të herpasershme për shkak të erave të forta. Nga ana tjetër, nuk raportohen bllokime rrugësh në fshatrat e zonave malore në të gjitha bashkitë e qarkut të Korçës.